Rreth 200 emigrantët politik nga Afganistani në Berat do të akomodohen në ambientet e këtij hoteli në qendër të qytetit. Përgatitjet kanë nisur prej ditësh dhe mes afganëve pritet të ketë edhe gratë dhe fëmijë. Një nga qytetet model për mbrojtjen e brendëve gjatë luftës së dytë botërore, edhe në Beratin e pas 76 viteve, duket se atmosfera e mikpritjes nuk ka ndryshuar. Shumica e qytetarëve janë pro ardhjes së tyre. Duke pata se kanë rrugët që kanë ndjekë shqiptarët për gjithë historikën sa që kanë emigruar për punë, për probleme ekonomike o për probleme të luftës, pse jo, edhe të integrohen sa më mirë në vendin tonë. Si kemi emigruar neve në vitet 90, ashtu e erdhën. Ata vinë nga e keqja, jo se vinë nga e mirën. Në të vinë mishën të vinë, në optonin. Në gjohën, mishën të vinë. Këtë vinë e si popullë, si gjithë tjertë, si që kemi vajtur neve në përshetet tjera, su do vinë dhe ata të këne. Nuk ka asnjë lloj reziku, si që kemi vajtur neve në tërbot, në kam pritur, ja unë kam qenë vetë refugjatë. Ata njështë për zgjedhë, nuk ka njështë shurë, do ku do. Edhe ne vetë kemi vajtur, letë vinë. Mendoni se ka ndonjë rrezik? Pa asnjë lloj reziku fare, gjëna, letë vinë. Për studiuesin e letërsisë, Yzeddin Hima, edhe këtë herë beratasit duhet të tregojnë vlerat e tyre humanitare. Për ardhin e afganëve, them që është në traditën e qytetarëve të Beratit për t'i mirë pritur. S'pari njëherë, sepse është një traditë shqiptare tipike, që ka ndodhur me qytetin e Beratit dhe më parë, ju besoj e dini që qyteti i Beratit ka strehuar gjatë luftës së dytë botërore 600 hebrejnë. Dhe të 600 hebrejnë, me fjalë, u bënë më shumë se 600 pas luftës. Edhe ish antari i Këshillit Bashkiak Namir Labardhaja është pro akomodimit të afganëve në Berat, por ka disa pikpyetje. Ajo që vjen tërë në gjithë të historisë është mungesa e transparencës. Qoftë qeveria, qoftë pushteti qendror, qoftë pushteti lokal nuk ka asnjë lloj transparencë. Në fillim thuhet që do vinë disa qindra, pastaj del që do vinë disa mijëra, ashtu siç po del tash së fundi në media që po marrin vesh. Pra, as qytetarët e Beratit nuk janë të informuar. Nga Bashkia e Beratit konfirmuan për Euronews Albania se është ngritur një ekip i përbërë nga punonjës social dhe psikolog që do të asistojnë qytetarët afgan. Ata do të transportohen në hotelin në qendër të Beratit në grupe prej 50 personash, por ende nuk ka një rregullore të përcaktuar nëse këta persona do të qëndrojnë vetëm në hotel apo do të mund të lëvizin lirshëm në qytet. Sa kaq, në qytetin e Durrësit, Euronews Albania ka mësuar se ende nuk kanë nisur përgatitjet në institucionet lokale për pritjen e qytetarëve afganë.